Are you ready, my bro? Cu shumë të rejnë amza mamës të i vijë, oja mamza? Unë jam u vëjësi. A dhe sëtë në rejnë këtë në video tjetër, që parë se mjerë njës videos, e disë sa në mësë haroni me bo subscribe channel, po me bu pjesë, ma pësërmi. A dhe fëtë në Instagram hamza për ti që 5, hamza të dhe për ti që jetë vëtë për dhe. Hamza të bërë në fëtë video vëjësi, në më gladi, ti që 7, linka të gjithë që të fikin një post në description. A ke me thonë në video? Me po challenge-a në East Gate, part 4 është. 3. 4 është jo. Ndohë këto part 4, kështë që... 3, shumë a thonë 3. A lirë që ka? A lirë që shumë. Kështë që, bëna like videon, edhe shumë në videon, edhe... Shumë në East Gate. O dhe më thëmë lejt, dhe shtë më thëmë që babaki kanë më konë. Lë banë vaki, po, po. Videot mute për arsye që normal, ka muzikë në East Gate, është ka copyright. Shtu që shirë e një video. E gati! Challenge nëmër një është me ngajt pak në mall edhe mja bo suj. Challenge nëmër 2 është mushtrit e ullëse që janë në mes të mallit edhe me nejt për një kohë. Challenge nëmër 3 është ekstrem interesant, vetë shikoni. Challenge nëmër 4 është se du të mi hecë shkallët e liftit ka e prapa. Kaskuq! Oke, më thëmë lej, pasi e para shkoj fail, dhe më thëmë se rekryti me sukses u vejzi challenge-in e vet me hip të ato shkallë të liftit. Për ma, dhe më thëmë ata e në kom për të poshtë, u vejzi du të me hip për të nalë. Ka thëmë du me provu edhe njerë, mirë po të do shkallë tjera që janë pak më ngushta, du të më mojtë edhe me hip ma shpejt. Du që prove e parë dështim, let's go me prove në dytë. Challenge nëmër 5 o që du të pehip në bin edhe me ka përci një shirit. Njëherë e baju në mi kalzu vejzi se qështë du të tani e pravonaj. Let's go! Hajde! Challenge nëmër 6 është se du të me hime një butik edhe me rëshi si Mbappé. King. Jelo dhe? Ha? A i kryjte challenge atë? Ha? A me përfundon, ajde. Ti e King jetë. Dhe në shokë. Më shërë rëdi me bërë, nëjtë qëto, më shërë rëdi me bërë, nëjtë, shërë, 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 shërë